I ka bërë blok e Armaldo tregon se përse nuk flet tashmë me Luizin. Armaldo Closure i ka zbuluar për të parë arsyen përse i ka mbetur hatër me Luiz Ejllin e se përse nuk flet me të. Teksa ka qenë i ftuar ditën e djeshme në pushime on top e i tha se Luizin nuk e ka uruar për ardhje në jetë të vajzës së tij. Sipas tij do të ishte mirë që të liheshin pas hatërmbetjes dhe të urohej për bekimin që mori. Përshtoje se i ka bërë blok fituesi të Big Brother VIP Albania. Do t'isha shumë i gëzuar nëse Luiz do të më uronte për ardhjen në jetë të vajzës time. Është tërheqje vëmendje, në gëzime dhe i dhërime të paktën duhet të mos kemi hatërmbetje. Unë prisja një mesazh nga ai, pavarësisht bllokut që i kam bërë në Instagram të Armaldo. Apo ndoshta Maestro duhet të heq bllokun që t'i lër hapësir Luizit për t'i dërguar një mesazh.